Mirë, shkojmë pak në Shkodër, ka ndodhur një plagosje gjatë mëngjesit të ditës së sotme, por për më shumë detaje kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Todor Gjerga. Todor, përshëndetje, atëherë cilat janë informacionet që ke? Përshëndetje Esmeralda, atëherë Aleksandër Curri, rreth 40 vjeç, ka mbetur plagosur pikërisht në zonën e quajtur si zona e dollarit në qytetin e Shkodrës, pikërisht pas krave të mi, ku dyshohet të jetë qelluar të paktën 4 herë nga një person i cili lëviste me biçikletë, është qelluar me armë zjarri pistolet dhe më pas dyshohet që autori i dyshuar të jetë larguar për në drejtim të zonës qendrës së qytetit për të shpëtuar më pas edhe policisë. Në fakt pikërisht në pamje që shohim në këtë moment është pikërisht zona në cilën ka ndodhur edhe ngjarja vetëm pak minuta më parë, ndërsa dua të thënë që në momentin që kanë qelluar me armë zjarri zona ka qenë mjaft e populluar, ndërsa policia vjen që të shoqëroj disa persona të cilët mund të kenë pasur djeni apo që janë ndodhur në zonë për të bërë të mundur edhe për të identifikuar autorin e mundshëm të kësaj ngjarje. Pikërisht edhe në zonën përreth e cila duket tashmë në kamera Esmeralda, dua të thënë që ka pasur janë gjetur gëzhoje të cilët dyshohet që të jenë qelluar nga arma e autorit të kësaj ngjarje. Sa i takon gjendjes së Aleksandër Curri, duhet të thënë që ai ndodhet në Spitalin Rajonal të Shkodrës dhe është futur në sallën e operacionit, ndërsa nuk dihet ende gjendja e tij shëndetësore, e cila do ta betojmë në lidhje të tjera. Në fakt, si shihet nga pamjet, forcat shumë të policisë ndodhen në qendër të qytetit të Shkodrës, është një nga zonat më të frekuentuar në fakt Esmeralda, ndërsa duhet të thënë që po kryen gjitha verifikimet e mundshme të personave të cilët edhe pak më parë arritëm të shikoni disa persona të cilët të shoqëruan si të dyshuar që kishin parë apo kishin djeni rreth kësaj ngjarje, ndërsa po merren dëshmitë e tyre për të parë nëse do të ndihmojnë sado pak për të identifikuar autorët të dyshuar të kësaj ngjarje të në fakt ndodhur në qendër të qytetit të Shkodrës. Ka ndonjë informacion për personin që ka mbetur i plagosur, Teodor, njëtë, ka ndonjë dyshim, ka pasur ndonjë konflikt që mund të çojë shkuar ai ti, që ndoshta mund të lidh pak arsyet sepse ai ka mbetur viktimë këtij atentati sot? Deri në këtë moment, Esmeralda, duhet të theksoj që detajet janë të pakta, pasi ngjarja ka vetëm pak minuta që ka ndodhur, ndërsa të paktën sipas dënave paraprake nuk dyshohet, nuk ka ende ndonjë pistë hetimi të dyshuar sa i takon kësaj ngjarje, ndërsa ajo që mund të themi dhe që mund të ndihmojë policinë për identifikimin dhe arrestimin e autorit është fakti që personi ka lëvizur me biçikletë, është larguar me biçikletë pra dhe duke marrë parasysh që ndodhet në qendër të qytetit të Shkodrës, mund të kemi dhe më të lehtë identifikimin e tij për shkak të një numri shumë të madh të kamerave të sigurisë të bizneseve, por dhe të vendosur nga Bashkia e Shkodrës për të bërë të mundur kështu dhe identifikimin autorit të mundshëm të kësaj ngjarje. Siç e shikojmë, aktualisht ndodhemi në sheshin Nën Tereza, një nga zonat më të frekuentuara në qytetin e Shkodrës, ku duhet të thënë që vetëm pak minuta më parë një ngjarje rëndë ka ndodhur dhe policia ndohet në vend gjarë për të bërë të mundur dhe identifikimin e autore. Si që stash dhe pak më parë, gjëndja e personi cili ishte edhe shënjes të atentatit është e rëndë, ndërsa në orën vim, Esmeralda mund kemi dhe një rezume më të plotë të kësaj ngjarje të ndodhur më gjesën sotëm në qytetin e Shkodrës. E kuptoj. Mirë, Todor, të falenderoj për tani, du të kemi lidhje të tjera së bashku, për nëse du të kemi edhe më shumë informacione për motivet e kësaj ngjarje, por edhe për shëndetin e të plagosurit të mbetur nga ky atentat që ka ndodhur sot në qendër të Shkodrës, në një zonë të jetë të populluar në këtë mëngjes të sotëm.